Zotëri prokuror, a jeni I gatshëm të filloni me fjalën tuaj përfundimtare? Prokurori e Uleksit, Andrew Carney, gjatë gjykimit të Enver Sekiraqës, foli fjalë të mira për ish policin e vrarë Triumf Friza. Ky prokuror paraqiti fjalën përfundimtare në gjykimin ku Enver Sekiraqa po akuzohet për nxitjen e Arben Berishës për të vrarë Triumf Frizën. Gjykimi për vrasjen ndodhur më 30 gusht të vitit 2007 dhe I filluar më 31 tetor të vitit 2014, po I afrohet fundit. Prokurori Carney në seancën e sotme paraqiti pretendimet e prokurorisë në një kronologji të detajuar të rastit duke filluar nga incidenti I parë mes Rizës dhe Sekiraqës e deri te vrasja e policit Riza në gusht të vitit 2007. Triumf Friza ishte një oficer I shquar I cili pa frikë hyri në luftë kundër kriminalëve. Ai ishte një djalë shumë I dashur, vëlla dhe njeri shumë I guximshëm. Ai ishte një sportist I shkëlqyer dhe një njeri I cili nuk pranoi të shite vendin që ai e donte të bjerë në duart të krimit të organizuar. Duke bërë punën e tij në mënyrë vetëm mohuese, në mënyrë të pashmangshëm u konfrontua me kriminalët, dhe ata e vranë atë, duke qelluar nga prapa në një mënyrë qytëqare dhe të turpshme. Prokurori tha se vrasjen e Rizës e urdhëroi Sekiraqa, ndërsa për këtë vrasje me 35 vjet burg është dënuar Arben Berisha. Prokuria beson që Berisha ishte vetëm tërhiqësi I këmbësës. Fajtori I vërtet që ka planifikuar, organizuar dhe shtyrë vrasjen ishte Enver Sekiraqa. Në rast se ai gjendet fajtor, prokuria thotë që fajti I panderit është më I madh se ai Arben Berishës. Prokurori deklaroi se mbrojtja e Sekiraqës është ndërtuar në teori konspiracioni, ndërsa pati një kërkesë për trupin gjykues. Prokuroria kërkon nga ju që të mos ndikoheni nga thashetëmet dhe aluzionet, por vetëm të keni parasysh dëshmitë e forta. Enver Sekiraqa është një vrasës. Ne kërkojmë nga ju që të merrni vendimin e duhur e që me atë vendim ai të jetë fajtor. Fjalën përfundimtare të prokurorit Carney e mbështeti edhe Shefqet Riza, babai I Triumf Frizës. Sa I përket procesit gjyqësor edhe sa I përket paraqitjes së fjalës përfundimtare të prokurorit, unë plotësisht e përkrah dhe jam inkurajues se unë e di që ma djalin s'mund ma gjallë askush, por më vjen jashtëzakonisht mirë për një prokuror kaq të përpikt, për një njeri me kredibilitet, për një njeri kaq të guximshëm, për provat e ofruara, për dëshmitë e pakontestueshme dhe për një paraqitje shtërruese të problemit të gjithë të dhënave deri te vrasja e Triumf Frizës. Me këtë seancë mbyllet për sot I falenderit. Në seancën e radhës që do të mbahet me 10 maj, mbrojtja e Sekiraqës do të paraqesin fjalën e tyre përfundimtare.